Brunesi si të punësuar ka janë bi 200 të punësuar, kurse Dekolli ka rrëthë 35 dhe tani, që shpesojnë vemi të 100 veca të punësuar. Janë gjithë punësuar në kompanjë? Janë gjithë punësuar, jo, këta janë punësuar në Brunes, kurse pjesa tjetër është e Dekollit. Po pra, po janë pjesë grupit? Po janë pjesë grupit, pjesë grupit, po është pjesë Brunes tjetër. Si ka mu si kanë gjithë punë, se s'ka punë? Jo, punë ka, ne kemi kërkesa. Kërkojmë dhe inxinjer, elektronik, kriptinista, gjenë mekanik. Po teknikë mesëm? Dhe teknikë mesëm kemi më shumë nevoj, dhe për teknikë mesëm, biles me vajzë me kimistë po fisja dhe me inxinjerin italian, me Mateon, që në duen të pakten 4-5 vetën, sepse fabrika do punoj për eksport, dhe nuk e përbalojnë do të mund të mëndë në dyturme. Kjo është problemi më i madh që kemi trashëguar përsa i përket kraut punës, sepse për vite tëra arsim profesional u shkatrua, edhe ashti do në duhet disa vjetë që të rimarim rrugën për të përbaluar gjithë nevojët që ka tregu i punës, për teknikë, për njerët zanatëve, sepse mungojnë. Dhe kjo munges bën që në shumë raste kompanit mos zjerojnë do të se s'kan burime njerëzore, ose dhe dimarin nga jashtë. Ca eksportoni si volum në raport me ndëgjëshisë një brënda? Të jemi të 2.000 tonë në muaj në eksport, dhe një gogja... Kjo është ambicia? Është ambicia, që themi që do të arim shumë shpejt, sepse makinerit janë gogja, është bërë një investim për 6 milion eurosh, fabrika është dërtuar për një vit e 2 muaj. A ju ka kursyer politika që kemi ndjek ne me të vëshën? Po, rreth nga të vëshëja ne kursyer me rreth 20 milion lek të reja, plus një... 400.000 dolar në... Po, në investim, që të sotë makinerit, rreth 30 milion lek, nuk me mbaj më të rreth 30 milion lek të reja që mu këthuje të vëshëja, rreth 7 milion lek të reja që është gogja shifre konsiderushme, që nuk e prisje, me thënë drejten, kur njësë për të bërë fabrikën, këto lek nuk se i prisim, të sigur. Po, kur se pret dhe të vjen, është akoma më knajshme. Thank you.